Mira, po kjo ça do tashi? Alo, Mira, si je zemër mirë? Po, në shpi jam. A, po vjen ti, për gjysëm ore je këtu. Mirë, në rregull, hajt, hajt. Qy qa po vjen Mira për vizit? Qa i ke bo shpis, re bir? Shi si e ke bo shpin zhull? Au, qa i ka bo shpis ky? Brendon, urgjent poshtë, hajde mi ish këto lojna, se ta fika televizorin. Hajde shpejt. Qy qa moj qa i ka bo ky moj? O zot, i ka hong zhull si i ka lon këto këtu. Ah, mër Brendon, mër Brendon. Ah, mër Brendon, mër Brendon, që se ndihmove e këtë nanën tate. Se ndihmove nanën tate, njerë se ndihmove. Hiç fare, nuk e ndihmon nanën tate. Fare, fare, po fare. Fare, po fare. A ke kalamaj? Kam. Për çaj ke kalamajt? Për të bë zhull shpin. Ja, për çaj kam kalamajt. Lodhesh gjithë ditën punë, do lodhesh dhe këtu në shtëpi. Vjen dhe Mira pastaj për vizit, se se tani kujtohet Mira, tani ndarkët. Ah, më Mira, më Mira. Kjo jetë pas ka qenë vetëm për të punu, pas ka qenë kjo jetë. Laj, shplaj, gatuj. He, shyqyr. Ja, mër, ja. Ka lezet ta shohë shtëpinë xixë. Sa të vi Mira, ta përcjell dhe Mirën dhe i hy shtëpisë me themel. Hej, zoti madh. Faleminderit shumë që do që këtë video nëse ju pëlqeu bëni like, çojeni këtë video mamit tuaj edhe bëni follow këtu në TikTok. Faleminderit shumë, ciao.